Mirëmëngjes edhe një herë, jemi drejt për drejt në ABC-n e mëngjesit në këtë të premte të datës 17 shtator 2021, ora shënon 7:52 minuta. Dhe ne, për që kur ka nisur kjo historia e pandemisë, po thuaj për ditë flasim për të. Për ditë mundohemi të përcjellim informacione, por ajo që ndodhi sot është pak më e veçantë, sepse do të që dje kemi raportuar rastin e një zonje nga Kosova, Zarife Imeri, e cila ka humbur jetën pas komplikimeve, të pak në kështu pretendojnë familjarët, pas vaksinimit. Madje familjarët thonë që ajo nuk dëshiron të vaksinohej, por e kanë vaksinuar, e kanë detyruar të vaksinohet. Kjo është arsye që do të lidhe me një të afërmin e saj, me Agji Gjemajlin nga Kosova, nga Drenica. Mos gaboj, mirëmëngjes i dashur, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes. Dhe faleminderit që morë pjesë, sepse e di që jeni në zi. Edhe ngjarja është shumë e rëndë. Juve jeni gjagjaj i Zarifes? Unë jam djali dojes Zarifes, doja. Okej. Dhe, si është historia si pas jush? Ma tregon dot? Po, historia si pas meje dhe familjarve, dhe më thotë në kusht Zarifes, sërse ne në Kosovë, në përgjithësi, ata që jemi në marrëdhënie pune, jemi detyruar që të vaksinohem për të marrë pjesë, për të qenë prezent në punë. Në qoftë se nuk kemi vaksinë, dhe më thonë nuk mund të paraqitin në punë që nga data 13 shtator. Netin fate ka pas edhe Zarifja Mbesa, e cila është detyruar që të vaksinohet në qoftë se do të punon. Në netë gjithë i kemi vetëm dy rrugë, o të vaksinohemi, o të mbesim papunë. Kjo nuk ndodh vetëm tek ju, ndodh kudo, domethënë. Të paktën këto, domethënë edhe në Shqipëri, edhe në Itali, edhe në Greqi e gjithandaj. Tani, më thuaj pak sa vjeç ishte Zarifja? Zarifja ishte 23 vjeç. Dhe vuante nga ndonjë sëmundje shoqëruese, nga ndonjë gjë e kësaj natyre? Zarifja deri me tani në vitin 2017 ka pas një intervenim, një operacion, po që nga vitin 2017 nuk ka qenë asë një herë më të mikë dhe nuk ka pas asë një problem shëndetësor. Cila ishte vaksina që ajo bëri? Vaksina cila ka marrë ka qenë Pfizer. Dhe çfarë ndodhi mbas Pfizerit? Domos pas Pfizerit, Zarifja ditën e parë pasi ka ardhur te shtëpia, thanë nuk ka pas ndonjë simptom diçka. Ditën e dytë ka thënë që kam disa turbullina në park, po ditën e tretë zakonisht ka shkuar për të punuar dhe ka filluar ujë, sipas ka qenë me gruan e vllaut e vet të punuar, kërkoi ka treguar se ka pi ujë, ka lyp që të pin ujë shumë. Ka pas edhe diku ka pas marramendi. Etje, ka pas shumë etje, në ora fiks pas 48 orëve, që ka marrë vaksinën në ora 15:23, asaj edhe ka fillu t'i humbë bedia dhe ka ndërguar në emergjencë në Prishtinë. Dhe ka qenë gjatë gjithë kësaj kohë që ajo ka pas këto shqetësime, ka qenë shtruar në spital? Nga momenti, dhe me thonë, jo, ka qenë shtruar në spital vetëm pasi ka humbër dhe vetë dia. Dhe me kemë shtruar. Qëfar ju thanë mjekët në momentin kër nuk ja dolin? Po, ato ka qenë prezent një vllaj Zarifes, e cili dhe ai ka probleme shëndetësore, edhe ai në fillim tha mjekët, i njoftova se vajza ka marrë, dhe me thë Zarifja ka marrë vaksinën me 13-9, mjekët kanë filluar, po ato ja kanë dhe 3 dozat gjak, pasi që e kanë konstatuar, kanë thotë që ka pas gjakderit e brendshme, po së në kanë thonë asë gjemë, masë i ka vdekur, mrena një ure në kanë lëshua, kanë mërë, kanë putë të shpia, kanë kërkuar nga vlaj e Zarifes që të bëndë autopsioni, po i njëti asë nuk e ka ditë fjolla, që ka është fjolla autopsioni dhe e ka mërë mutër, e ka vësit të shpia. Në dëshimet i kemi se vdekja ka është ka fi vakcines. Kështu si ju e tregoni ngjarjen, normal që gjitha dëshimet janë tek vakcina, por problemi është se ne shqiptarët e kemi këtë zakon që ne nuk e duam autopsinë. Edhe për hir të besimit fetare dhe për hir të bindjes tonë, autopsia ndodh shumë rrallë. Po nëse do ishte bërë një autopsi, mund të kishim një përgjigje të saktë, sepse tani
më duket cinike kjo pyetje që do të bëj unë ty, dhe ndoshta e pa sjellshme. Por unë mund të them, ku e dini ju pse ajo ka vdekur? Po, konkretisht për këtë, duke ma sfiguar rastin një për burimit, vllai Zarifes, unë gjatë gjithë kohës kam insistuar, unë kam insistuar në rrath të parë se më kanë lajmëruar që janë në spital, që të shkojnë në spital. Po, gjithçka ka ndodhur mrena, do të thonë, gjysore një orë dhe e kanë hjeku fumin pejtuese. Unë e disha gjendjen edhe të nipit, çfarë ka shëndetësore, edhe sa është gjendje mi kuptu disa terma të shëndetësisë edhe këto gjëra tjera. Unë kam insistuar në ditën e vdekjes që edhe familjarë të bindi që do t'i bëhet autopsia, po pasi një pjesë nuk pranuan dhe ato që e përmend edhe të më herët, unë nuk e dita ditës së vetëm përmes media, do të bëhet një buje madhe dhe edhe policia, edhe prokuroria, mendimi ishte që do të marrin një, kur ka një vdekje dhe dyshim, do të marrin gjitha masë. Pa dërsesht, në fatkeqësi, dje, ne kemi caktuar edhe për të varrosur, po kanë ardhur policia, shteti, ka ardhur prokuroria dhe për momentin jemi, e kanë marrë dhe më thonë kokomen, për momentin është, jemi në pritje të autopsisë dhe të shohim se çfarë do të thonë rezultatet. Atëherë në rregull, atëherë do kemi një moment që do rikomunikojmë bashkë pas autopsisë. Duhet të sot presim gjatë ditës, besoj deri në ora 2 do të kemi një rezultat, por pavarësisht kësaj ne kemi kërkuar dhe sot do të bëjmë përpjekjet që ta kontaktojmë më dhe prokurorin e shtetit dhe përpas autopsisë e cila do të bëhet në Kosovë dhe nga institucionet tona, ne do të kërkojmë që të bëhet një super autopsi. Që me të vërtet të bëhet në rast. Zotë Agji, e para ngushëllime për humbjen e jetës në mbesës suaj. E dyta duat ju pyes, ju jeni keni qënë si familje, po them, apo edhe e ndjera ka qënë skeptike që në fillim ndaj vaksinës, apo ka pasur një dyshim konkret përsa i përket shëndetit saj, se ndoshta do të kishte probleme pasit bënte vaksinën. Dhe nëse ka pasur një problem shëndetësor konkret, ka është konsultuar me mjekun për para se ajo të kryente vaksinën? Po, ka një shkëputja? Ka një shkëputje. Në fakt, pyetja është tejete e dur, sepse, po, jemi... Në përgjësi në përgjësi, në përgjësi, për shkëputje me morë vakcinën, në konsultuin, keni pas ndonjë simptom, keni pas ndonjë problem shëndetësor, po faktikisht, neve nuk na kërkohet një analizë ose një raport mjekësor se na a jemi të aftë apo kemi ndonjë problem që të marrë vaksinën. Zarifja kur ka shkuar për të marrë vaksinën sipas familjarëve, ka marrë dokumentacionin të cilën ka posëdu që ka pasur një intervenim para 5 vjetë dhe padërsisht ajo nuk ka pasur asnjë problem nga ajo ku. Nuk e ka pasur asnjë problem shëndetësor. Edhe diçka tjetër, vaksina ishte doza e parë apo doza e dytë? Vaksina ishte doza e parë. Doza e parë. Agjit, falenderoj shumë. Edhe është... Po, po, më thuaj, që e deri në fund? Edhe është dyshimet të cilat në qojnë e ju dhe të është, edhe sa kemi një dhullë disa, po vaksinat po thujnë që ka një efekta nësurë në basë një kuve. Edhe Pfizer, nëse morim një dhullë, paka shumë në shohim, që shkakton edhe trombozën, shkakton edhe disa pasojat e tjera. Edhe dyshimet janë dhe ato përpas së të nëvjepsët autopsia një raport, edhe të kërkujmë që të bëhet edhe një super ekspertizë, atëherë ne do të pushojmë edhe të jemi të qenë që në ka ndryrë, a shetë që shpo për të ndojkë. Po pra, vendimi më i mençur që ju keni marë, është që keni lejuar që tani edhe për hetimeve të bëhet autopsia. Në basë autopsis, përgjia do tjetë ma mërë mëndja e sakt, nëse ajo ka pasur probleme dhe efekte ansore nga një vaksin. Djetë që vaksinat nuk janë 100% sigurta, janë 90% sigurta, ka një për fatë keqë, ndodhë në 1 në 1 milion raste, mund të ndodhë një anomali, mund të jetë dhe fatë i keqë i Zarifes në këtë rast, por mund të ketë pasat e pasojë tjera, nuk mund të bëjmë do të ne asë mjeku në shkenstarin. Sepse një interviste tjil, një statusit tjil, që pas vaksines pësoj këtë gjë, shumë fishohet dhe mund të njërës që ka nevojt a bëjmë vaksinën, vendosin mos të bëjmë, nga frika se mund të kënë efekte ansorë. Statusit jim ka qenë në Facebook njërë vetëm fotografinë dhe dhindën për mbesën që këmë posë. Jo, duke e po që familjarët nuk të bëndshin, nuk të bëndshin.
Edhe ja, atëm e kam bërë pasi e kam publikuar edhe vakcinën, atë e ke bërë drejtë, kanë intervenuar të gjithë. Agji, nuk i referohem ati statusi, i referohem statusve mbas kësaj bisede që do të vim brapa. Jo, statusi jot është status personal, kush jam unë që ta marë dhe ta gjykoj atë. Flas për mbas kësaj bisede, në përgjithësi, këto video dhe këto intervista shpërndahen dhe pastaj mund të kthehen si eksperienca për të dekurajuar njerëz për të dorë vaksinën. Kjo ishte e gjitha. Prandaj thash që ne do të vazhdojmë qëndrojmë në kontakt, edhe mbas autopsisë do marrim vesh se cilat janë arsyet dhe këto do ta përcjellim për publikun sepse jemi gazetarë dhe është detyra jonë. Në sharim nëse mund ta jep, nëse ban, unë personalisht jam i kam marrë dy vakcina dhe dua t'i thënë gjithë opinionit publik se mesazhi im nuk ka qenë që mos të vaksinohen. Mesazhi im ka qenë që të zbardhë të vërteta në raport me mbesën tim. Dhe është e drejta jote, është e drejta jote e familjarëve dhe kështu me radhë. Prandaj, akoma më mirë me këtë shtesë që bëre. Falenderoj shumë, t'uroj gjithë mira, të ngushëllim edhe një herë. Faleminderit. Faleminderit, respekt për gjithë. Faleminderit. Mirupafshim.